Prokuroria themelore në Prishtinë ka nisur hetimet për sulmet ndaj aeroplaneve që fluturuan nga aeroporti i Prishtinës të hënën në mbrëmje. Policia nuk ka dhënë detaje për mënyrën e pengimit të aeroplaneve, duke mos bërë të ditur nëse janë penguar me laser a dron. Rasti i cili është raportuar në fshatin Janjev të Lipjanit është iniciuar në drejtim të veprës penale, rrezikim i sigurisë aviacionit civil me 16/07/2026. Në konsultim me prokurorin është iniciuar rasti i lartcekur, pasi që policia kishte pranuar një informat se me 13/07/2026 kishte ndodhur rasti i lartcekur, thuhet në raportin 24 orësh të policisë. Rasti është duke huetuar, tha policia në raport. Kjo vepër penale mund të dënohet me burgim deri në 5 vjet. Më 10 korrik u takuan në Kuvendin e Kosovës. Kryeministri në detyrë Albin Kurti dhe kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdigjiko, bashkë me kandidatën e LDK-s për presidente, Vjosa Osmani, diskutuan për më shumë se 2 orë për formimin e institucioneve. Por këto zhvillime të paktën për një kohë do të ndërpriten. Kjo pasi në zyrat e LDK-s u deponuan 148 nënshkrime të delegatëve të partisë, të cilët po duan shkarkimin e kryetarit Abdigjiko. Prandaj çështja e formimit të institucioneve do ta nxitojë edhe LDK-n në përgatitjen për Kuvendin e jashtëzakonshëm. Mendojmë që është me urgjencë, prandaj punët janë duke u kryer shpejt, në mënyrë që të verifikohet kërkesa, të verifikohen delegatët dhe të bëhen gjitha përgatitjet për Kuvendin e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Afati i fundit për thirrjen e seancës konstituive të Kuvendit është 7 gushti. Por t'i shmangur zgjedhjet e reja në vetëvendosje thonë se janë të gatshëm që t'i vazhdojnë takimet. Ne përpiqemi maksimalisht, jemi aktive konstruktiv për takime dhe bashkëbisedime të hapur e të sinqert për marrëveshje. Shpresojmë që opozita nuk do të barikadohet kundër dhe të na çojë në zgjedhje përsëri. Në të njëjtën ditë të takimit me Abdigjikon e Osmanin, Kurti priti në takim edhe kryetarin e PDK-s Bedri Hamza. Megjithatë, Hamza bëri të ditur se qëndrimi i PDK-s është që të jenë në opozit. Për këtë mandat është parti në opozit. Këtë të pramte të 17 korrikut, Serbia do ta nisë rundin e parë të bisedimeve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në kuadër të dialogut strategjik. Ky zhvillim nga shteti serb u cilësua si një moment i rëndësishëm në marrëdhëniet mes së dyja vendeve. Dialogu strategjik do të fillonte edhe me Kosovën. Por kjo u pezullua nga SBA në shtator të vitit të kaluar. Ky pezullim për një afat të pacaktuar erdhi si pasojë e veprimeve të qeverisë në detyrë në 4 komunat veriore, me të cilat ambasada e SBA-s në Kosovë nuk pajtohej dhe shprehte shqetësim se këtë mundësi do ta shfrytëzoj krejtësisht presidenti serb Aleksandar Vučić, e thonë edhe nga shoqata miqt e Amerikës. Duhet të thonë se Serbia po fiton një mundësi shtesë për t'i paraqitur qëndrimet, objektivat, vlerësimet, mendimet apo parafrin me institucionet më të larta të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, jo nëpërmes kanaleve diplomatike si që kanë bërë direkte mes ambasador shtet ose nëpërmes përfaqësuesve shteteve tjera ose shteteve tjera, mirë po tash kanë komunikimin direkt. Normalisht që do ta shfrytëzojnë maksimum këtë çështje. Përkundër kësaj ka shpresë se ky dialog do të rinisë edhe për Kosovën. Kjo ka qenë edhe premtim nga ana e Shtetit Bashkuar të Amerikës në momentin që të kemi ndryshim të pozicionit politik të Republikës Kosovës, rishqyrtimi i rifillimit dialogut strategjik është në interesin e dyanshëm të vendeve tona. E para nga vendet e Ballkanit Perëndimor që ka nisur procesin e dialogut strategjik me SBA-n është Maqedonia e Veriut, e cila këtë e nisi në vitin 2022. Bisedimet e nivelit të lartë të zhvilluara në Washington ose në vendin partner zakonisht përfshin një gamë të gjerë temash, si mbrojtja, siguria, mjedisi, energjetika dhe ekonomia. Kontributi që dha në luftën për liri ishte i paepur. Është ky Naim Lushi nga Qyshku i Pejës që aso kohë ishte pjesë e UÇK-s në brigadën J33.
Me 14 majtën dhe të nëntës, forcat serbe ia vronte atin dhe 8 anëtar të tjerë të familjes. Plagët e luftës ja përkujtoi këto ditë deklarata e ministres serbe e polindur në Pej se do spastronte etnikisht Kosovën. Ne kemi provu në familjen tonë, pra kjo ka qenë një përpjekje për shfarosje. Nuk është që Miloševiqi ka lënë diçka pa bërë që të mund të realizonte këtë. As kjo do të mund të bënte më shumë. Nuk na friksojnë deklaratat e tilla. Por ai thotë se institucionet do duhej të reagonin më ashpër ndaj Snežana Paunovićit. Neve na shqetëson në farë lloj mënyre, do thotë, mosgatishmëria e politikanëve tonë, pra që të krijojnë rrethana të tilla që të mund të kundërvijen jo me fjalë, por me vepra, pra deklaratave të tilla, dëshirave të tilla, synimeve të tilla. Kjo nuk është vetëm një deklaratë, kjo është synim. Po të jepej mundësia asaj do ta bënte këtë, njëjtë sikur Miloševiqi që ka provuar. Kosova tashmë ka shpollur në ngrata Paunović. E këtë enjte ministre në detyrë drejtësisë Donika Gërvalla njoftoi se ka dorëzuar edhe kallëzim penal ndaj ministres serbe. Në cilësinë e ministres drejtësisë kërkova nga zyra e kryeprokurorit të shtetit që në kuadër të kompetencave ligjore të ndërmarrë të gjitha veprimet hetimore dhe të procedoj tutje me akt akuzë dhe kërkesë për shqiptimin e dënimit nga gjykata kompetente. Kërkesë për shkarkimin e Paunović dorëzoi gjatë ditës në Serbi dhe Shajep Kamberi, deputeti vetëm shqiptar në Kuvendin serb. Për këtë nisëm ai thotë se mori në shkrimin e 53 deputetëve. Nëse Gjuro Macut refuzon të propozojë shkarkimin e saj, ai do të marrë përgjegjësinë për vazhdimin e mandatit të saj në këtë funksion dhe për normalizimin e një politike të tillë brenda qeverisë së Serbisë. Një kallëzim penal në prokurorinë speciale të Kosovës do ta dorëzojë të premten edhe avokati Gen Gjini. Në hapjen e kësaj procedure penale ne do të kërkojmë ndihmë nga Agjencia Shtetërore përkatësisht nga Interpoli, sepse kjo ministresh për mënyrën se si ka reaguar publikisht që ta kërcënon popullatën kosovare shqiptare me spastrim etnik dhe me atë rast ta cënon rendin kushtetues dhe sigurinë publike të qytetarëve të Kosovës, kjo nuk do me nësi se kjo gjuhë nuk mjafton vetëm të dënohet, por e njëjta duhet të paraburgoset, të ndalohet. Reagim ndaj kësaj çështjeje pati sërish nga komisionerja për zgjerim me Bashkimin Evropian Marta Kos, e cila tha se është e paimagjinueshme se si ministri i administratës shtetërore dhe veçeverisjes lokale e Serbisë, Snežana Paunović, vazhdon të jetë në detyrë pas deklaratës për spastrim etnik në Kosovë. Kos u bëri thirrje politikanëve në vendet kandidate për anëtarësimin e BE që të kenë parasysh se çdo fjalë e thënë ka peshë. Njollat e gjakut janë ende të pranishme. Paradite nëse enjtes aty u panë edhe policia e Kosovës. Kjo pasi një natë me parë në këtë rrugë në miradit të epërme të fushë Kosovës, patit është tëna zjarre, ku një person mbeti i plagosur. Siç mësohet, dyshohet se nipi shteu me armë ndaj agjes së tij, i cili ende nuk është kapur nga organet e sigurisë. Se rasti ndodhi shkak i një mosmarrëveshje e kanë konfirmuar edhe nga policia e Kosovës. Është raportuar se pas një mosmarrëveshjeje i dyshuar i mashkull kosovar me armë zjarri kishte shtënë në drejtim të viktimës, mashkull kosovar. Viktima është dërguar për trajtim mjekësor në QKUK, ndërsa i dyshuari gjendet në Arati. Për të vënë familjarët nuk pranuan të flasin para kamerës, mirë po thanë se bëhet fjalë për një aksident. Televizioni ka tentuar të marrë informacion për gjendjen e të plagosurit, por nga QKUK nuk dha një përgjigje. Ndërkaq policia po vazhdon hetimet. Në vendin e ngjarjes është gjetur dhe sekuestruar një gëzhoje pistoletës, ndërkaq edhe njollat e gjakut janë ende në vendin e ngjarjes. Lidhur me rastin është iniciuar hetim për veprën penale vrasjen e tentativë. $94.000 franga. Kjo është shuma që një mërgjimtare raportoi në polici se jo vodh në banesën e saj në rrugën Mirvete Maksutaj në Pej. Mërgjimtarja nga Zvicra deklaroi në polici se gjithë këtë shumë të konsiderueshme parash e kishte në valigje. Ka raportuar se nga valigjja e saj është vjedhur një shumë e konsiderueshme parash. Njësitë policore kanë dalë menjëherë në vendin e ngjarjes dhe kanë intervistuar viktimën, ndërsa organet kompetenti janë duke ndërmarrë veprimet e nevojshme për identifikimin dhe arrestimin e personit apo personave të dyshuar. Në hetimet e këtij rasti, sipas detyrës zyrtare, është aktivizuar edhe prokuroria themelore e Pejës. Zëdhënësi Shkodranik që tregon se janë duke punuar në identifikimin e autorit dhe në zbardhjen e plotë të rrethanave të kësaj vjedhje.
Me të raportuar këtë rast në policinë e Kosovës, me njerë është njëftuar dhe prokurori i kujdestarit e departamentit të përgjithshëm, në këtë rast janë involvuar edhe hetimet rajonale të policisë e Kosovës të PEJ, janë ndërmarrë veprime hetimore të caktuara, janë kryer disa urdhra kontrolla, ndërkaq në këtë fazë jemi në fazën intensive të veprimeve hetimore në mënyrë që të identifikohet kryerësia apo kryerësit e mundshëm të kësaj vepre penale, që më pas të arrestohen. Deri më tani, Nik që tregoi se janë kryer disa intervistime, si dhe në ditët në vazhdim do zhvillohen hetime intensive për rastin. Siç mësohet, do vërtetohet gjithashtu nëse 94.000 franga kanë qenë të deklaruara. Janë pëmet nga kamera e sigurisë së datës 2 korrik të vitit 2026. Në to janë të kapura edhe lëvizjet e fundit të Xhafer Raqit. Ky fundi kishte rreth një orë që ishte larguar pa njoftuar nga shtëpia e tij në breg të diellit në Prishtinë. Vëllai ka dalë me 2 të shtatit, diku 8:15 nga shtëpia, edhe ka pi një cigarë me një këshi, nuk ka dhënë shenja të posaçme, domethënë që po dele, apo edhe nuk e kem rrugën pak si më kryesor, se rruga jon ku banojmë aty është rrugë përfundon aty, domethënë nuk ka dalje, ka shkuar në rrugën ku ka dalë, domethënë se në kohët e fundit ai ka qenë gjithmonë me përcjellje, po atë ditë ka rastis për një moment, për 2-3 minuta, djali dhe sa shku veçit kafen, edhe ai kur ka dalë. E nga kjo ditë vëllai i Xhaferit Beqiri thosë se nuk din gjë për fatin e 78 vjeçarit që vuan nga sëmundja e demencës. Kjo i shtyri që të mobilizohen për kërkimin e tij. Që është e shtëpia të përmenduara që është vore rregues, që ka dalë për shtëpi, që ka hipër përmenduar, ka dalë të në shtek, edhe ka shkuar deri te shkolla e Leria. Te shkolla e Leria ka dalë te rruga e Dëshmorët e Kombit. Ka shkuar deri te rruga te Takboshës, edhe kthyet e ka njeh rrugën te xhamia, është edhe një rrugë që edhe çka ka dalë. Kjo është deponia e dhejut që thash, që është gjetë ulën. E deri më tani, përpjekjet për të gjetur Xhafer Raqin nuk rezultuan të suksesshme. Madje së fundmi, kërkimet u ndërpren edhe nga organet e rendit, deri në pranimin e ndonjë informati nga qytetarët. Kjo ka shtyrë familjen Raqi të shqetësohen për fatin e kryefamiljarit, për këtë kërkojnë ndihmën e qytetarëve. Trener ka zeza, një par papuqe, një maïs me më shkurtë, edhe një kapele zezë, flek të bardha e ka. Mirë po, tash, është koha e gjatë, 2 javë, ka mujtë me rritë mjekra, ka mujtë me ro kapela, mirë po që kjo është pikë sarti, mirë po edhe identifikimi i tina nëse popullata mund në syje në hunë, edhe në ftyrë nështë mund me identifiku. Për gjetjen e Xhafer Raqit ishin angazhuar edhe nga shoqata e Kosovës për kërkim shpëtim. Ndërsa në një përgjigje për TVN, edhe nga kjo shoqatë thonë se kërkimet janë ndërprerë përkohësisht dhe do të rifillojnë sapo të pranojnë ndonjë informacion të ri ose të identifikohet një pistë e re kërkimi. Në ditën e 5 të sulmeve ndërmjet SBA-s dhe Iranit, të dyja vendet lëshuan kërcënime për njëra tjetrën. Irani tha se do të shkatronte të gjithë infrastrukturën në të gjithë rajonin, nëse presidenti Donald Trump do të sulmonte infrastrukturën iraniane. Teksa paralajmëroi se ngushtica e Hormuzit ishte një vije kuqe e pathyeshme për Teheranin, ndërkohë Trump po shqyrton gjithashtu mundësitë për të zgjeruar operacionin ushtarak amerikan, tha mburimet për CNN. Pas sulmeve të SBA-s të njëjtën, Irani u përgjigj me më shumë sulme ndaj shteteve të gjirit. Ushtria e Kuvajtit tha se mbrojtja e saj ajrore po përballet me sulme me dron armiqësor. Shteti i Kuvajtit e mban Iranin plotësisht përgjegjës për vazhdimin e këtyre sulmeve dhe pasojat e tyre. Mes këtij përshkallëzimit të konfliktit, transporti detar përmes ngushticës së Hormuzit mbetet shumë i kufizuar. Vetëm një anije transportuese mallash me shumicë që hynte në gjirin persik u raportua se kishte përdorur rrugën jugore pranë Bregdetit të Omanit.
Marrëveshja 14 pikëshe e memorandumit të mirëkuptimit, e cila u arrit muajin e kaluar, trajtoi disa tema delikate midis SHBA-s dhe Iranit, përfshirë përfundimin e armiqësive rreth rrugëve kritike të transportit detar ngushticës së Hormuzit.